Mirë, jemi përsëri në studio, po flisnim për gara me makina, për shpejtësi, madje ka mundësi që edhe të marrim pjesë në disa gara, pse jo për të kënaqur pasionin, duke qenë se në rrugët normale shqiptare ne nuk mund të rrezikojmë dhe të ecim mbi kilometrazhin e përcaktuar. Do të flasim për FIA Motorsport Games 2022, në studio ka Meridon Lame Borshi, i cili është sekretar i Auto Club Albania dhe Nensi Vathi pilot. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Është kjo aktiviteti ndërkombëtar që bëhet rreth datave 26 deri në datën 30 tetor. 30 tetor. Lidon, a thuaj diçka më shumë rreth këtij aktiviteti? Po. Faleminderit edhe një herë. Unë e kam për herë të dytë, kështu që të faleminderit. Faleminderit shtes. Në datën 26 deri në 30 tetor organizohet FIA Motorsport Games. Është një aktivitet i organizuar nga Federata Ndërkombëtare e Automobilizmit. Në qoftë se do ta shpjegoj, kështu është një lloj olimpiade e motorsportit. Do ketë deri në 18 disiplina, do ketë gara në 18 disiplina të ndryshme të motorsportit, duke filluar nga ato që janë më të thjeshtat, domethënë. Cila është disiplina më e thjeshtë? Karting slalom, kur Nensi do të marrë pjesë bashkë me një Aleksin, që për moment, për fat keq sot nuk erdhi, sepse kishte pa të pamundur. Pra karting slalom dhe pastaj shkon deri në Formula 4. Pra është një gamë gjerë. Është viti i dytë që zhvillohet, e para zhvilluar në 2019. Ne si klub, si Automobil Klub Albania, po dhe si Shqipëri, kemi marrë pjesë në 2019 në një disiplinë në karting slalom. Si vjet, do të marrim pjesë me tre disiplina. Pa, jemi munduar që të reflektojmë atë zhvillim që ka. Cilat janë dy disiplinat e tjera, Eridon? Dy disiplinat e tjera janë Digital Motorsport dhe... Që do të thotë? Për ne që nuk e kuptojmë. Po, që se kuptojmë. Okej, atëre janë gara që zhvillohen në kompjuter. Po, si dikur që luani me kompjuter dhe bëni gara me makinë. Po, ja, kjo është një kategori që unë marr pjesë. Mund të merr një pjesë sepse nuk ka rrezik. Dhe cross kart është një lloj disipline që është disiplina fillestare për të shkuar pastaj në këto kategoritë më të larta derisa arrin në World Rally Cross që është po themi ekuivalenti i Formula 1-s, por jashtë rrugës. Jashtë rrugës. Pra, si vjet mund të, do më gjej rastin të them këtu që mund të kishim marrë pjesë edhe në disiplinat të tjera. Dhe prapë gjej rastin të ftoj të gjithë ata që bëjnë gara, qoftë zyrtare, qoftë jo zyrtare, sepse që të bashkohen, sepse po themi autoslalom është një nga garat që mund të merrni pjesë edhe juve. Është një garë që zhvillohet me makina personale, do më thënë, nuk është se ka nevoj për elemente të shtuar sigurie, po ndërkohë në Shqipëri zhvillohen gara rally dhe në FIA Motorsport Games ka mundësim për të marrë pjesë në gara rally, apo në disiplinat e tjera që drift, që mund të marrë pjesë, ose pra janë disa gara që zhvillohen në Shqipëri zyrtare, jo zyrtare, që kanë mundësin, janë disa pilot që kanë mundësin të vend balafajqohen. Duhet të theksoj dhe një diçka tjetër, këtu marim pjesë si Shqipëri. Pra nuk është thjesht përfajsimi i klubit automobilit, po është përfajsohet Shqipëria. Shteti Shqiptar. Shpesojmë të, po, shteti Shqiptar. Shpesojmë të përfajsojmë dhe njësisht. Edhe unë e urojnë shumë. Nensi, si e ke filluar ti? Unë këte e kam njësër me go-kartin, pasionin më ka dhe në babi, a i meret me këto. Kam njësër duke edhe në go-kartit. Të pëlqen të nga së është makina? E ku e shikon veten pasi të kalosh të pjesë në kategorisë, sepse deri në 18 vjeç ti nuk e një patent për të drejtuar një automjet real. E shikon veten pas të 18-ave pjesë garave reale me makina? Edhe po. Edhe po. Nensi ka emocione, se është edhe para garës. E ke bërë stërvitim, e ke mbaruar të ciklin e stërvitive, apo bëni çdo ditë deri në momentin që niseni për në Francë? Bëj akoma. Bën, kë ke rival më të fort, nëse keni një grup, nëse keni një rival gjatë stërvitjes o gjatë garave që bëni aty? Jo, ekipi i karting slalom
si pas asaj politikës fias, përbëhet nga një qunë dhe një gocë. Jo, e kuptoj, e kësha fjallën këtu në Shqipëri. Rivalitet në kuptimin e mirë të fjallës, se rivaliteti pa tjetër që rritë konkurenca, rritë cilësin. Sigurisht. Ne kemi zhvilluar një karting slalom cup, morëm pjesë më shumë quna se gota, gjithsesi. E rëndësishme është që patëm edhe vajza. Gota që na dhanë kënaqësinë e të organizuarit e asaj gare, po edhe sigurisht që kënaqësinë e rivalitetit aty dhe ne si doli fituese. Kështu që shpresojmë që... Si shpërblejmë fituesit, jam kurioze të ti. Çfarë politika është ndiqni? Një nga shpërblimet është që shkojnë në këto aktivitete ndërkombëtare. Shumë mirë. Pastaj, sigurisht që ka dhe shpërblime simbolike. Në vlerë monetare. Në vlerë monetare, simbolike. Kjo është shumë e mirë. Për pare se ne të futeshim në transmitim të drejtë për drejtë, Eridoni tha që vitin e arshëm do organizojmë gara ku edhe ju mund të bëni pjesë e këtyre garave. Si është menduar? Jam kurioze ta di. Shiko, duhet të dim nga po nisemi. Pra, ne nisemi nga një... Shqipëria ka qenë një vënd që deri në vitin 1990 me ligjë ndalojë shpërdorimi makinës, pra, s'kishte makina private, dhe për shkak ekonomike, nga vitit 2000 ka filluar që njerëzit që shqiptarët kenë makina në masë. Makina personale, së cilë. Kështu që... Në një familje janë dy makina. Po, nisemi nga kjo, përsa i përket motorsportit, nisemi nga kjo që dikun nga 2000 ka filluar penetrimi me makinave në shoqërinë shqiptare. 2007 në shkryuar klubi automobilit, që ka një nga synimet e veta, një nga qëllimet e veta ka promovimin e motorsportit. Ndërko, po them një shëmbull, klubi kroat ka 115 vjetë, klubi gjerman ka 120. Po porim këtu në Balkanin e hapur, apo të mbyllur, nuk ka rëndësi. Kështu që strategjia e klubit automobilit Shqipëris dhe Federatës Automobilizmit Shqipëris është zhvillimi atyre disiplinave që janë letësisht aksesushme nga sa më shumë njerës, që do të thot karting, autoslalom është një nga këto që ju jeni të ftuarat me një pjetë, do ju ftojmë personalisht kur të zhvillojmë garën. Është një garë që zhvillohet me mund zhvillohet me makina personale, nuk ka nevoj për element të shtuar sigurie me makinë që që... Makina ime mund këtë më shumë kuaj fuqisë, sa makina... Ka diferencime. Ka diferencime. Që t'jen të barabartët në garë. Po themi një makinë që ka... kapaciteti fuqin motorike apo kapacitetin 2000 nuk mund të konkurrojë me një që e ka 1000. Se a kalon, e ka startin më të shpejt. Dhe duhet të them dhe një gjë që të jeshe përgatitur që... Se do marrë pjesë në garën. Nda mundin e. Autoslalom është... nuk është garë shpejtësie, është më shumë garë mjeshtërie. Sa mirë, nuk duhet prekësh ato... gomat apo atë, nuk duhet dhe sigurisht brënda një kohë më të shkurtë. Në kuptoj, jo, po mendoj se ka makinën e madhe, po do jetë pesët e kategoria e makinave të mëdha që mos... Po, një nga objektivat tona është... Do më dhënë, duke pasu prasysh që ka një loj penetrimi në treg të makinave elektrike, mund tjetë një nga kjo, një... Nëse ne nuk e kemi një makinë elektrike, e gjejmë. Do të organizojmë në mënyrë tjilë. Dhe që nga shumë interesante. Shumë që kjo është një nga gjërat. Pastaj janë dhe këto tjerat në kategorinë, në disiplinën e karting, ka karting slalom, që është për këto, ka karting endurance, ka karting sprint, e tjera, tjera, pra, një kampionat kartingu që ne e zhvillojmë. Prapë dhe aty ju mund të merë një pjesë, sepse ajo është edhe për goca dhe për quna. Për pas ke shumë aktivitete. Po ka të provoj njërë vete. Për Nancy është gara e parë jashtë Shqipërie? Po. Nancy e ka për e parë. Si mund të vi një fmi, një vajza po një djalë të bëhet pjesë e këture garave? Si mund të aderojt e kjo? Po, është shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Ne kemi faqe interneti, kemi numra telefoni. E është qikë problem, e kam qikë problem prindrit se...
Nëse të flasim për mentalitetin shqiptar, ende edhe pse të rritur, mamaja gjithmonë na porosit para se dalin nga shtëpia, kujdes, ec me kujdes, kujdes makinën, kujdes shpejtësinë. Do të thënë kanë këtë kulturën që edhe fëmijët të kësaj moshe t'i bëjnë pjesë të këtyre organizimeve? Sigurisht, sepse të gjitha këto aktivitetet që zhvillohen nga klubi automobili, janë duke pasur parasysh, siguria është e para, zero aksidente gjatë garave, zhvillohen në ambjendet të mbyllura, në ambjendet përcaktuara, sidomos për këto fëmijit e moshave, kështu që risku është afër zero, tani ajo mjet është edhe mund të ndodhë diçka, po deri tani të paktën nga përsa gara kemi organizuar, nuk kemi pasur asnjë lloj problemi, asnjë lloj aksidenti me fëmijët. Ta që janë më të rritur, sigurisht të rritet. Në varësi dhe të disiplinës ku marrin pjesë, mund të ketë pasur. Po që janë prapë në kushte të rrepta sigurie si pas instruksioneve të FIS dhe të Federatës në Kërcare dhe Automobilisë. Sigurisht sigurie është të para. Eridon, 2022 me këta aktivitet mbyllet nga ana juaj, apo keni planifikuar dhe tjerë? Qofshin këto, kombëtar apo ndërkombëtar? Ne, jo, do më thënë, besoj se ky mund tjetë, po themi, qershi ambitort, mund kemi dhe 2-3 gara tjera në këtu në Shqipëri për kartingun, dhe jemi duke përgatitur për kalendarin e garave të vitit tjetër, që do të publikojmë, besoj, nga fundi i dhjetorit. Që nga momenti kur jeni kryuar dhe deri më sot, është shtuar numri i antarëve tuaj, i dëshamirësve tuaj, pjesëmarësve? Numri i gjithë atyre që janë të interesuar për motorsportin, përfshin pilot, zyrtar gare, marshal, tjera, ka ardhur gjithmonë duke u shtuar, duke u rifreskuar, dhe gjej rastin t'i falenderoj gjithë ata që janë për pjesë e këtyre garave dhe bashkëpunimit me klubin e automobilit Shqipërisë. Do më thënë, gara ka tre element, ka pilotin, ka marshalët zyrtarët e garave, ka makinën, ka dhe pistën. Do më thënë, deri tani ne jemi të tre. Një lajmë mirë është iniciativa që ka marë Drejtoria e Përgjithshme të Transportit Rrugor për pistën e Elbasanit, e keni fjalë. Për pistën e Elbasanit, që do të na bëj, do të kthej Shqipërinë në një pikë referencë, jo vetëm për gara që mund të zhvillohen këtu, por edhe për pak më gjerë, sepse në start, në momentin që jemi, projektimi është për të bërë një garë që do t'i shërbej më gjerë se Shqipëria. Po, edhe të pak të në këtë lajme ka dhënë tek ne Zoti Blendi Gonxha, drejtori i Përgjithshëm i Shërbimit Transportit Rrugor. Është që duhet me falenderu, do më thënë, sepse është një... Pa tjetër, edhe një mundësi tha në kohën që ka që në studio, jo vetëm që ju ofrohet atyre që duan të realizojnë gara kompanive të ndryshme, por dhe ata individ të cilët e kanë qef shpejtësinë dhe duan të ecin në një limit të pacaktuar për të provuar makinën apo për të kënaqur apo themi adrenalinën e tyre, sikundrejt Eliona, atë pistën e Elbasanit mund ta shfrytëzojnë maksimalisht për të kundrejt pagesës, kuptohet. Nuk ka le fare nga ajo rruga. Është vërtet. Po nuk ka rrezik aty Eliona, ti e di që e vetëm ti dhe rruga edhe thjesht jepi gaz. Është vërtet thash ajo që projekti ose vizioni që ka ajo është do të jetë një multifunksional, do jetë një shumë përdorimshë po themi multifunksional. Pra do ketë pistë, do ketë muze, do ketë muze retro, do ketë pistë për ata për drejtuesit e mjetit specifik siç janë zjarr fikse, ambulanca, policia etj. Pra do jetë një pistë, por në funksion të motorsportit sigurisht është lajm shumë i mirë. E vërtetë është. Dhe është lajmë shumë i mirë dhe për të gjitha pasionurit pas shpejtësis, sepse prap aty do është mënduar që të projektohet dhe të ndërtohet, pra që në më projektim dhe të ndërtohet, duke pasur parasysh gjithmonë kushtet e sigurisë. E vërtet, është. Siguria maksimale për pilotët, për konkurentët.
kjo është gjë. Ky është lajm shumë i mirë dhe ju vlen shumë edhe juve. Zoti Redon, faleminderit që ishit në studio. Delina, edhe njëherë faleminderit. Gjithashtu. Shumë suksese, Nancy. Ne të presim të kthehesh me një kup. Pse jo? Edhe të shikojmë në gara të rëndësishme. Ja, to vajzat që është kështu urt dhe shndrohet në një bishte vërtet në makinë. Patjetër. Faleminderit. Aty na duhet. Shumë faleminderit dhe shumë suksese. Faleminderit. Suksese.